Më thuaj mua, ata, analistët, opinionistët në për televizione, çfarë flasin? Merren me probleme investigative. Vodhi ky, më tha ky këtë, u kap ky, qa tha ai. Ore, ne kemi mangut probleme themelore të demokracisë dhe shtetit ligjor, të lirive drejtat njeriut, të shtypet dhe shfrytëzimit të popullit mo. Të gjitha këto i po them unë jam gati të zbërthej një për një me fakte. Pse nuk bën debate? Pse nuk bën debate? Këta analistët po merren me lojra fjalësh. E vrau ky e se vrau ai. Krimi ky mbushë media me vrasje me prodhunime çdo ditë. Na ka ngelur balluku nga mëngjes deri në darkë, lajm. Po pse për lajm është balluku? Ngelen gazetarët të dyert e Spakut. Pse ky është shteti? Po këtë popull kush do ta pyesi? Vetëm Spakun, vetëm prokurori dani. Shpëtimi është, erdhi prokurori i Spakut do na zgjidhë detyrën. Ja dhe një për kooperativistët, që kanë qenë mbi 60% e të punësuarve në atë kohë në shtet. Pra edhe sot janë po ata. Pse marrin kaq pak? Marrin 50, 60, 70 euro në muaj. Dhe një deputet që del nesër në pension, merr me rrogën e deputetit, jo me ata që pa të jetën, mbi 2 milion lekë. Pse? Çfarë logjike është kjo? Kontributi i kooperativistëve nuk është ai 1.000 lekë, 2.000 lekë që marrë ai, që është paguar. Sepse kontributi i kooperativistëve ka qenë i jashtëzakonshëm. Por sot është diskriminuar. Pse është diskriminuar? Sa i merrte rrogën për punën që bënte. Po kooperativa ka qenë pronë e grupit, nuk ka qenë pronë shtetërore, s'ka qenë ferm. Pra toka, prodhimet kanë qenë të fshatarit, por shteti, tre prodhimet që i merrte i furnizonte që ushqente popullin, ushtrin, edhe mbushte depot e rezervës, ja merrte, i kishte plan shteti, dhe nuk i pagonte kooperativës. Pra këto nuk influenconin që të shtojnë rroga mujore. Një kjo, dyta, beshin tërmete, rëzoheshin pallate, qoheshin punëtorë nga kooperativa, qoheshin baza materiale, tulla, llaçe, tjeglla, çimento, drasa e tjerë. Të gjitha këto nuk paguheshin, i paguante kooperativa, pra hiqeshin nga goja e kooperativistit. Pra ajo rrogë aq ngelesh, sepse gjithë ato prodhime, gjithë ato shpenzime i merrte shteti, interesi i përgjithshëm. Pra kooperativistët kanë sakrifikuar më shumë nga të gjithë për interesi i përgjithshëm. Atëherë sot ky interes i përgjithshëm, ky shtet me fjalë, pse e shikon kooperativistin në mënyrë përballëse? Pse e trajton me atë rrogë? Po këtë e thua diktaturë komuniste me egër në botë. Po mirë, këto rrogë që marr kooperativisti, a janë pjesë e diktaturës? Ti i ke pranuar që ata ishte përsekutorit, ishte burgosit, janë dënuar padrejtisht për politikë. Edhe ja dhe drejtën. Po ky fshatari nuk flasë për minatorët e tjerë, po fshatari që është strumullari i të gjitha të këshive në pensioneve. Këta, pse nuk trajtojnë kështu këta? Ata ishtë burgosit ju dhanë këtë me vrahë, milione, fshatari me 50. Do thotë, po fshatari i dhanë tokën e. Së është e vërtet. Si ja ke dhënë tokën fshatari. Kooperativa është krijuar nga bashkimi vullnetar i tokave, i baktive, i pyjeve, kullotat të vetë prova private, që i dha reforma në 46. Pra tani që morën tokët ata, morën tokët e tyre. Ndryshe është ferma. Ferma ishte tokë shtetërore. U tha ajo tërbufi nga këneta, edhe ata kishin rrogët dhe kishin rrogat në mëdha. Prandaj kjo s'është e drejtë. Prandaj edhe justifikimi i thonë ka, po kështu e ka pas gjithë lindja pensionet. S'është e vërtet. Këtu ka qenë tërë me rroga shteti, atje ka qenë shumica privat. Në asnjë vend të botës nuk ka pas shtet që të gjithë të punësuarit kanë qenë me rroga. Tani, pse nuk ulen këta njerëz, qeveria, këto OJQ, avokati i popullit, këto partitë politike, ja këto që them unë, pse nuk i mbështesin? Apo thonë, kush është ky që po ja thot to gjëra? Se vazhdojmë akoma me luftën e klasave, kush është ky që i thot? Ky është i përsekutuar, ky është komunist. Pse kështu do bëjmë ne? Edhe nga një lypës mund të marrësh shembull. Mund të marrësh nga një shembull, mund të marrësh ide. Jo ma nga qytetari, nga intelektual. Ja këto probleme nuk i trajtojnë, se i trajtojnë. Por kur nuk i trajtojnë këto, atëre, ai kooperativisti, kur nuk dëgjon këto halle, këto që them unë tani për kooperativistin, si ti besoj ai këtyre partive të reja? Kur këto nuk as dëgjojnë, as i mbështesin këto që them unë. Po fundit
Duhet më kundërshtojnë më, se janë të drejtën të gjithua ti. Po fare heshtja është më e poshtër se sa kundërshtimi. Prandaj u them, që këto i kanë bërë popullit, duhet sqarojmë popullin, ta bindin popullin që këta që janë pushtet, Berisha, Rama, këta janë armiqtë e tyre. Edhe t'ja tregojmë pse janë armiq. Dhe këta i mbështet Bashkimin Evropian. Këtu është gabimi. Në kohën që Shqipëria po degradon, ai thotë unë nuk kam lek. Po mirë mos pas ke lek ti. Po mirë, pse ndërton pistën e Formula 1 edhe po shpenzon 230 milion euro në Elbasan? Për çfarë duhesh ajo? Kush je ti? Janë mira hyrje që ka marrë bashkia nga ndërtuesit në çdo pallat 11% të sipërfaqes banimit. Janë mira hyrje. Dhe fëmijët janë pa qerdhe, pa kopsha, pa shkolla, pa biblioteka, pa qendra kulturore. Ku ka shkuar këto? Ku ka shkuar këto hyrje? Vetëm në pallatin tim, ku jam unë, bashkia ka marrë 24 hyrje, 2 do me në kuzhinë. Në Izberish dhe në Astir nuk ka asnjë qerdhe shtetërore, asnjë kopër shtetëror, asnjë shkollë. Ku ka shkuar? Spaku është e sa tjetër se ç'do bëj. Po qeveria ç'a bën? I ka ndarë parat me njëri tjetrin. Pra nuk janë këto problemet. Unë që kam nipin, besën, apo tjetër që ka fëmin, që se fundon në qerdhe, që s'ka të ardhura, pra në natyre do ri pa punë, do baj fëmin. Atëre, ti mundësi ti ke. Këto qerdhe fëmijët, në Tiranë për shembull, mund mos ngelin asnjë fëmijë pa qerdhe, pa kopshe, pa shkolla. Pse? Sepse janë bërë ndërtime aq shumë, sa vetëm në ndërtesë një godinë të madhe aty tek në qendër të Tiranës, që është 50 kate, bashkia ka marrë 5 kate. Po 5 kate, nga 10 hyrje do 50 hyrje në një pallat. Pse s'përdoren këto për qerdhe, për kopshe, bile edhe për strehimin e qytetarëve. Ka shumë probleme më, nuk merret njeri me këtë punë. Sepse ai i ka mbyllur gojën qytetarëve. Kto që them unë mund t'i kisha thënë. Ore këtu unë ja kam thënë me email Edi Ramës. I kam thënë, lere më vënoje një rrugë autostradë për më vonë. Dhe me atë fond, ndërto qerdhe kopshe e shkolla. Se s'kisha një ori unë për këto përfitimet që kishte bashkia nga 11% të sipërfaqes banimit. Se kisha këtë informacion. Dhe cila ishte përgjigja ti? Përgjigja ti ishte, e kam një mail tu, në kompjuter. Përgjigja ti ishte, mbasi të fitojmë, të nxjerrim përfitime nga këto porte, aeroporte, autostrade që do bëjmë, do kemi para edhe për ndërtuar qerdhe kopshe e shkolla e tjera. A e kupton mor? Nuk është se ky nuk di. Nuk është se di. Po këta qëllimisht i lënë fëmijët pa kopshe, pa qerdhe, pa shkolla. Për të mos i edukuar. Prandaj janë shtuar krimet. Se fëmijët janë në rrugëve, fëmijët rrinë me celular në dorë. Kush i edukon fëmijët? S'ka program shtetëror. Unë ka parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka fëmijë pa qerdhe, pa kopshe, pa shkolla. Asnjë fëmijë. Nuk ishte parqe. Zotë Dushniku. Më fal, shiko. Se kemi përsëritur për share këto prandaj. Po, edhe ata për politikën, Ballukun për ditë edhe nga 50 emisione japin për Ballukun. Po Balluku është bërë si telenovel tani. Është bërë si telenovel. Ebra, po s'është halli popullit Balluku. Më fal, që është bërë Balluku e tillë. Më fal. Që është bërë Balluku e tillë dhe ata Ballukët e tjerë që ka Rama që mban atje kanë kohë që janë bërë. Po pikërisht pse janë bërë? Janë ato që them unë, mungojnë këto. Se këtu s'ka demokraci dhe se dëgjor. Këtu është mbyllur goja e qytetarëve. Se dhe partitë nuk merren me kohë. Që ai thotë, shiko se thoi, unë thot Rama, unë nuk denoncoj të korruptorit në prokurori. Tani çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që ky është kryetari i korruptorëve. Ky do arrestuar, do futur në burg. Çfarë kërkojmë ne tash, pse ka korrupsion? Kështu është kjo punë. Ose marrim tjetër. Ai ka 83 mandate, tha që kam 83 mandate dhe jam në rregull. Po, edhe Kim Jong-u ka 5 milion mandate. Kim Jong-u ka dhe i atje plot. Nuk është ky shembulli më. Edhe i leri më kur bënte parakalime, mbritën në sheshe me miliona ushtare e qytetarë simpatizantia. Po ishte i leri që gjakosi botën. Po pse nuk janë shembuj këto më? Nuk janë shembuj. Ore, shembuj demokracisë është kur mbron të varfrin, kur mbron të pambrojturin, fukarajin. Kjo është demokracia.
qoftë dhe njëri të vetëm. Po tip, a e provone, 8 javë rresht, demonstron protest para kryeministisë, edhe as bekenisi njëri dalit në takoj. Kjo është demokracia. Po tani si mendoni, do ketë protestë të pensionistëve kundrejt Edi Ramës? Më falë, se qa do bëjnë këto lojnë në tyre, këto partitë e rele të bëjnë qatë duan. Këto parti janë falso, sepse asnjë nga ato partitë përveç Lëvizjes Bashk nuk erdhin në protesta. Nuk erdhin në protesta. Po, pensionistët janë 780.000 pensionistë. Pra kur së jetin protest, atër ti do votën time për pushtet. Kur kam hallun, pse s'vjen ti të thuash mua? Pse s'vjen? Ja më marrë një thjesht, nga këto hyrje që janë pallate. Pse nuk jepin një hyrje, ta ketë bashkia, që të vendosen pensionistët, si klub, si kafene dhe edhe klub, me biblioteket e tjerë, që të rritë kanë kohën, po rrinë për qoshet e rrugëve. Pse nuk e bën këtë punë? Ose kemi këto më, këta që janë shumë të varfër, që frekuentojnë këto menca sociale. A e dini që vetëm drekën i japin këtyre, dhe as mëngjesin, as darkën, po pse një herë hanë bukta? Ose tjetra. Po mima, si nuk vijet me shpata për murin qeveria dhe bashkia, që për 100 rrugat shpenzon 180 euro, edhe kurse një kooperativisti i jep 50 euro, 60 euro. Ka logjik kjo? Kjo s'ka logjik. Pra këtu ka marrë fund çdo gjë. Dhe unë nuk shoh te partitë politike përveç protestave që e bëjnë thjesht për imazh dhe asnjë ide nuk japin, asnjë debat nuk bëjnë, as bashkohen për ta rrëzuar atë, sepse mendojnë vetëm për pushtetin.